Vizitorë të shumë të vëndas apo të huaj pjesë guidave turistike apo familjare, vizitojnë çdo ditë kalanë e Lezhës, duke u njohur kështu më nga afër me historinë e lashtë, që ajo mbart mbi supe. Vizitorët e rastit që ne takuam na treguan mbi përshtypjet e para, por edhe arsyen që i shtyn të vizitojnë këtë kala, e cila përveç historisë ofron një pamje të mrekullueshme, pasi nga kodra ku ajo është e vendosur, mund të shikosh të gjithë qytetin, e madje dhe vijën bregdetare. Përgjegjësi i kalas Ded Margjoni shprehet se ka një rritje të interesit të vizitorve gjatë kësaj periudhe. Interesi është i shtuar, një fjalë, sidomos muajin e korrikut dhe të gushtit, për shkak të shtirimit nga pandemia. Vizitorët që vinë më shumë janë pushuesit e Shëngjinit, Velipojës, Talës. Në përgjithësi janë kontingenti pjesës e Kosovës, pa shqiptarë tonë, por ka dhe të vendeve të Europës qendrore, si Slovak, Çek, Polak. Për çfarë janë më tepër të interesuar ata vizitorë që vinë për të parë kalanë e Lezhës? Në fakt, disa ka një e lidhin me figurën e herojt kombëtarë Skëndër Vellët, sepse dihet se ka dy ngjarje të mëdha për kombit Lezhë. Për të bërë një krahasim me vitet e kaluara, si është vizitueshmëria gjatë kësaj periudhe? Shumë e mirë në krahasim me vitin që shkoj. Mm-hmm. Por jo me gjitha vitet, sepse në këtë periudhë, një fjalë, në para 5-6 vitesh të periudhë, kalanë e Lezhës dhe vizitonin shumë herë më tepër me njerëz sa sot. Pas rënjes së epidemisë së koronavirus, numri i vizitorëve në kala pati rëndëshëm, ndërsa me lehtësimin e masave dhe numri i vizitorëve duket se po rritet vazhdimisht.